Ndërsa në rastin konkret, kur po flas për arkivat të Shoqërisë Jugosllave, këtu tani keni edhe besoj matutje edhe dëshminë matutjesh ose pjesë të dëshmisë. Po, do të thonë jam të fol për një mënyrë të funksionimit të organizuar kushdo veprim. Edhe veprimet kriminale për masë gjenocidale janë të evidentuara, janë të regjistruara dhe këtë jo pse kem pas në herë në dilem, po kjo tani më është konfirmuar edhe me dokumentacionin që po prezentohet vazhdimsi në media dhe në rrjetet sociale, por edhe në punën paraprake në cilën ju referova për katër vitet 2001-2002. Në rastin e Batanicës, në qoftë se kërkoj falje prapë edhe për kohën, në rastin e Batanicës është lokacionin Batanicë diku 200 metra i bie në pjesën perëndimore të bregut të lumit Danub, do është mëna për mëna zonës ushtarake, përkatësisht lokacioni në cilën janë zhvarrosur mbetë mortor të më shumë se 700 viktimave, është pikërisht në hapësirën që është përdorur ose që do tani përdoret si poligoni i gjujtjes të forcave speciale të tyre, forcave speciale antiterroriste dhe forcave ose njësiteve speciale të qeverisë së Serbisë, mëna për mëna zonës ushtarake. Unë kam qenë vetë në 2014 në Batanicë dhe për me e kuptu, ma nxjerrni vedon 4 apo kronikën 4 të Batanicës për me ditë shikuesit për çka po flasim. Vedo 4, Batanica. Batajnica gjendet në periferi të pjesës veri perëndimore të Beogradit në komunën e Zemunit. Në zonën urbane 13 maj jetojnë një komunitet i vogël i cili shtrihet në gjysmë të rrugës në mes të qytetit të Zemunit dhe Batajnicës dhe në afërsit e lumit Danub. Në vitin 1999 ka pasur një trajnim qendra njësi speciale MPB-s kundër terrorizmit e njohur si SAJ. SAJ ishte në atë kohë një njësi e Ministrisë së Punëve të Brendshme në Serbi, divizioni i sigurimit publik. Sot, SAJ është pjesë e drejtorisë së policisë. 13 maj ishte qendra e trajnimit e cila vazhdoi funksionin edhe pas zbulimit dhe zhvarrosjes së eshtrave të qindra shqiptarëve nga Kosova në atë vend. Në mes të viteve 2001 dhe 2003, 8 varreza masive janë zbuluar dhe u zhvarrosën në qendër të vendit 13 maj. Zhvarrosja është kryer nga një ekip i ekspertëve të Institutit të Mjekësisë Ligjore në Beograd. Eshtrat e njerëzve u zhvarrosën dhe u dorëzuan në zyrën për persona të zhdukur dhe mjekësi ligjore, në çese për trupa të vdekur dhe u bartën në Kosovë. Në një raport të autopsisë për kace të prodhuar nga autoritetet serbe, ishin edhe certifikatat e vdekjeve të bashkangjitura në secilën çesë të trupit. Sipas raportit të ekspertëve të zhvarrimeve të publikuar më 24 nëntor të 2005-s dhe nënshkruar nga Jon Sternberg, kreu i gërmimeve në Komisionin Ndërkombëtar për Personat e Zhdukur. Zyra mjeko-ligjore ka thënë se 705 trupa janë zjerë nga varrezat në Batajnicë. Pas zhvarrimit dhe ekzamenimit, mbetjet janë riadhësuar në Kosovë dhe u janë dorëzuar zyrës për personat të zhdukur dhe mjekësisë ligjore, e cila kryesisht kryen analiza mjeko-ligjore dhe riekzamenime të eshtrave të njeriut. Kjo ka konstatuar se në fakt ishin 724 trupa. UNMIK ka treguar shkaqet e vdekjes për 535 personat, të cilët ishin të mbuluar në varrezat masive në Batajnicë dhe Perushas. 531 persona kanë vdekur nga një plagë me armë zjarri.